do të shkatërojë arsenalet e armëve, jo mbasi edhe programin bërthamor, por edhe arsenalet tjera të armëve që përfundojnë në Rusi. Dhe ky pra një motiv shtesë që ka bërë që në Washington të mos ketë rezerva më sa i përket goditjes eventuale të Izraelit ndaj Iranit. Supozoj se Izraeli do të gëzojë mbështetje të fuqishme të Shteteve të Bashkuara në sulmin e ardhshëm në shumë drejtime. Dhe supozoj se një luftë atje do të përfundojë shumë shpejt, sepse përsia teknologjike e Shteteve të Bashkuara dhe Izraelit është aq e madhe sa nuk mendoj se Irani mund të qëndrojë më shumë se pak ditë, do të brenda pak ditësh ajo luftë do të marrë fund, do të vazhdojë me shumë vështirësi në Liban, sepse lufta kundër Hezbollahut është në natyrë tjetër. E drejtë. Kemi të bëjmë me 100.000 luftëtarë të Hezbollahut që kanë me qindra dhe më thëmë mira raketa. Kanë kanale nën toksore, kanë armatim dhe aty do të bëhet luftë shumë më gjatë, shumë më mundimshme se sa në Iran. Supozoj se me mbështetjen e Shteteve të Bashkuara Izraeli shumë shpejt do ta përballojë, do ta mposhtë Iranin. Po. Erdogan, doja që të vazhdonim pak bashk. Tashmë është më së e qartë që objektivi i Izraelit në këtë situatë është likuidoj plotësisht Hamasin dhe duket sikur nuk është larg këtij objektivi, por të shpartalloj Hezbollahun, të shpartalloj Huthin, të shpartalloj ose më sakt edhe ato 5 milion dollarësh, ato proxit 5 milion dollarësh që ti i etiketove në Siri dhe kudo tjetër. Pra, a është ky momenti i Izraelit për të krijuar atë që në italisht quhet terra pulita, tokë e pastër, pra për t'i dhënë vetes më shumë oksigjen për një periudhë shumë të gjatë kohe të qetë për veten e saj? Un nuk mendoj që kjo edhe është objektiv apo edhe do të mund të arrihet. Si thashë edhe më parë, është e vërtetë që Izraeli është shumë në avantazh të madh edhe i ka dhënë një blow të madh edhe Hamasit.